Jo, sepse kemi një konflikt në themel që lidhet me marrëveshjen që kemi bërë me opozitën jashtë parlamentare. Dhe për mua ajo është një bazë mbi cilën sigurisht mund të zhvillojmë më tutje procesin dhe mund të shtojmë, por nuk mund të heqim. Që do thotë që ne jemi të gatshëm të konsiderojmë një formulë hapje të listave, jemi të gatshëm të diskutojmë për ta formalizuar përgjatë procesit të diskutimeve dhe për të arritur në një konsensus trepalësh. Natyrisht që në një konsensus trepalësh askush nuk do të marrë gjithçka që dëshiron. Të gjithë do duhet, të treja palët do duhet pranojnë diçka që nuk e dëshirojmë, por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që të gjithë kenë zë në proces dhe të kenë pjesë në proces. Pra këtu jemi, natyrisht që e para kemi nevojë për një majorancë të gjerë në kuvend që është shumë përtej majorancës që ne kemi. E dyta, Partia Socialiste nuk do të angazhohet në procese kapje të një vote këtu dhe një vote atje për të bërë një ligj kaq të rëndësishëm themelor për të gjitha partitë politike. Dhe më lejoni ta them që unë nuk kam ndonjë respekt më të madh për ata që janë jashtë sesa për këta që janë brenda. I respektoj të gjithë, por askush nuk ka as monopol dhe as privilegje. Dhe në këtë aspekt dua që t'jap një mesazh shumë të qartë për të gjithë. Sot është e vërtetë që një shumicë dërmuese qytetarë shqiptar duan të kenë më shumë zë në proces, pra duan të kenë mundësinë jo thjesht të zgjedhin një program, një parti dhe një lider, por edhe të kenë një preferencë për një kandidat apo një kandidat tjetër në një listë apo një listë tjetër. Kjo është më së e qartë dhe ne jemi Partia Socialiste dhe ne e kemi sfidë me vetë vetën që t'jemi pasqyrë ku reflektohen ambicjet dhe ku reflektohen edhe dëshirat e njerëzve. Dhe natyrisht në një proces ku ne jemi të vendosur të ecim kështu si që jemi, pra si një forcë politike e konsoliduar me një program dhe me një leadership të qartë për publikun, për ne ka shumë rëndësi zgjerimi aleancës me njerëzit. Dhe aleanca me njerëzit mund të zgjerohet duke përfshirë ata më shumë në vendimmarrje edhe për deputetët. Por marrëveshja është një pengesë e madhe për anën tjetër, për deputetët aktual të opozitës. Dhe ata duhet të pajtohen me idenë që këtë pengesë duhet ta kapërcejnë. Nuk mundet do të i rikthehemi marrëveshjes, pavarësisht se unë jam me ta, kur thonë që depolitizimi i administrimit do të ishte shumë më mirë se sa mbajtja e partive në administrim, apo për më tepër pastaj në numërim. Jam me ta, por është një koncesion apo një lëshim shumë i madh që i kemi bërë Partisë Demokratike. Dhe këtë lëshim besoj që ne duhet ta mbajmë, ndërkohë që për të hapur më tutje dhe për zgjeruar më tutje procesin, miqtë e opozitës parlamentare duhet mirë kuptojnë miqtë e opozitës jo parlamentare. Ata jo parlamentare, ta mund të bëni një shkollet e listave të hapura pa të diskutuar me Partinë Demokratike së paku, ku keni folë me ta për gjyra edhe më të vogla? Nuk është çështje të vogla të mëdha, kjo është një çështje ekskluzive e Parlamentit të Shqipërisë.